kohë pas kohë në rrjetet sociale vrejm një fetar, duke i kritiku publikisht fetar tjerë për gabimet caktuara. Realisht ta kritikosh personin, fetar ose jo fetar, ta kritikosh në kuptimin pozitiv, për një gabim që e ka bo, është gjë e mirë. Mirë po ta bësh këte publikisht, qoftë edhe me aludim, do thonë, thu unë s'poja përmendi emnin, mirë po, sikur tregota e batuta një imam i frustrum për mban hutbe, edhe ka kaplu një frustrimi madhë për dikend që ka bon në fshat një gabim kujdi unë qfare, edhe po fillon me folë për dukurin. Mm-hmm. Thotë vlazën katunin ton ka ndodhë një gjokë kështu, edhe po e trajton dukurin, mirë dhe redikon, mirë po frustrimi tash po e te i kalon. Bile thotë qka është ma e keqja, këtë punë thotë e ka bon një onë e thotë që vjen në gjami. Bile thotë edhe tash për momentin është këtu në gjami. Bile thotë është në safin e parë, a mon vjen kje smuj me përmend e me amën, po është njoni prej aty në dyve aty, po jo kjo kënej. Në një farë mënyre, thot, s'po du me identifiku, s'po du me përmend, por realisht krejt aludimet në një farë mënyre i bën në atë. I dërguari sallallahu alejhi dhe sellem s'ka vepru kështo. I dërguari sallallahu alejhi dhe sellem, nëse ka pas nevoj me e këshilu, dikende ka këshilu në katër sy. Ka pas rast kur e ka kap njeriu për dorë, edhe i ka thonë, o burr, kjo punë që e bën ti nuk është në rregull. Edhe gjithsesi e ka bën në mënyrën më të mirë, gjithsesi. A njeri ka ndi keqarë për veprimin që e ka po, e ka kuptu gabimin e vetë, por nuk i ka mbet hatrin pe i gambetin sallallahu alejhi dhe sellem. Në një aspekt tjetër, në shumicën e rasteve i dërguari sallallahu alejhi dhe sellem, kur ka të rejtë vretin publikisht nga një dukuri, e ka përgjithsu, ka thonë, qka është puna e do njerëzve që veprojnë kështu edhe kështu? Qka është puna e do njerëzve që flasin kështu edhe kështu? Kaq. Ndërsa del burri i botës sot edhe bën statusën e për Facebook, ose cicërima në për Twitter, ose ku e dyjnë se qka, edhe thot kanë fillu muslimant me bok, shto, kanë fillu habibat me bok, shto, kanë fillu mjekroshat me bok, shto, edhe në një farë mënyre, vetë qas s'po i identifikon me emra edhe me mbi emra. Fundja, kjo nuk është këshill, edhe nëse kanë gabu, nuk jem të dash tash me thonë se ata që gabojnë mire kanë ose kanë arsuetim, jo, mirë po ti po që po i qasë është gabimit, jetu e bo një gabim akoma më të matë. Nga se jetu e në vend këshillës që i thojnë nasiha, ti e të bo poshtrim, ti e të skandalizu, fadiha, dalim shumë i madhë, ani pse në shqiptim fjala është e për afërt, mirë po në vend si me këshillu, ti po bon skandalizim, ti një farë mënyre po e publikon një të keqe që dikush në base e ka bo. Pa, si që keni përshkruar, shrin në lef në emër të këshillës. Kjo është më e keqja, pse se kjo është një çështja e këshillës, e kritikës, e dashamirësisë, është një projekt fisnik. Edhe ti si besimtar dush me e pas në punët tua. Do thonë, na ja kemi obligim njëri tjetrit me i dhon këshilla. Këto janë ato obligimet bazike që muslimanët ja kanë, borxhet që ja kanë njëri tjetrit. Mirë, po në gjysë rrugës shejtani vjen edhe të mashtron. Të pëshpërit diçka në vesh pa vetdijen tënde, pa vëmendjen tënde, edhe ti kur të mrish te ai që dush me i dhon këshill, në vend se me e këshillu ti e tranon atë njeri ala më tepër. Edhe ata pak njerëz që se kanë marrë vesh se ky pas ka gabuar, edhe ata e kuptojnë prej teje, jo prej veprës ti. Edhe në këtë rast faktikisht ti duke zbuluar një tmet, edhe nëse ai e ka bërë publikisht, po ja që dikush se ka marrë vesh, hala e merr vesh nëpërmjet teje, një gjë e cilës sa do pak ka fillu me ju zbeh kundërmimi, ti po fillon, sigur se thot populli, me qaporit halama tepër edhe fillon, më thonë, prap me u rikthy ajo ndjesia e keqe. Reagimet e këtila nuk arsyetohen me këte idenë që, me idenë e përgjithsimit? Po, nuk arsyetohen për arsye se ai përgjithsimi që i ka bo pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem. Edhe vetë po e potenconin se nuk përmenden emrat aty. Po, ai përgjithësimi që e ka bërë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e ka bërë në xhami, duke qenë se dikush prej kryerësve të asaj vepre u kanë në xhami. Prandaj një rrej. Edhe çata njerëz që janë këna aty, ata në një farë mënyrë ton të gjithë pa përjashtim ja kanë pa hajrin asaj këshille të përgjithësuame. Ndërsa kur ne publikojmë diçka në Facebook, shembull, Facebookun e lexojnë të gjithë, edhe fetarët edhe jo fetarët. Edhe publikojmë diçka, për shembull, unë si imam, muj me shkru pse xhamati nuk i drejtojnë safat në xhami? Pse më e shkruan në Facebook kur nuk janë të gjithë ata që vinë në xhami, nuk e din çka është problemi i drejtimit të safave ose gjëra të ngjashme. Pastaj sa herë ke marrë ti mundimin
që një person të caktuar që ty të pengon ndonjë sjellje e tij ose ndonjë veprim e tij, ai ke marrë ndonjëherë mundimin që privatisht me e kontaktu. Edhe me thonë, o vlla, kjo punë është kështu ose ashtu ose kështu me radhë. Pastaj, përgjithësimi e varet çysh bëhet. I dërguari sallallahu alejhi wasallam e ka përgjithësu, nuk ka përgjithësu. I dërguari sallallahu alejhi wasallam e ka përdorur trajtën e pashçume që kërkush mos më u ndi keq. Ndërsa ky përgjithësimi i sodit a din çysh ndodh, e bën edhe atë që s'ka kur farfaje e bën më u ndi keq.